Tre pikët janë detyrim për Skënderbeu në ndeshjen e radhës në kampionat ndaj Egnatias, pas ndeshjeve të mira të zhvilluara në javën e fundit, por mungesës së pikëve në klasifikim, trajneri Miguel Memeli shkund ekipin duke kërkuar rezultatin veç paraqitjeve pozitive. Kryepankina Bardhekuqe motivon të tjerët për të dhënë maksimumin në një ndeshje përballë një kundërshtari direkt, për objektivin minimal atë të qëndrimit në kategori. Rëndësishme është bëjmë mirë si ndeshjen e fundit dhe të kemi pak fat në fund sepse pa qartë në Tiranë që dim bëm maksimumin me gjithë kapacitetit tyre dhe përpos kësaj unë s'kam asylloj pengu nga performanca, por pa diskutim që është një moment kritik që na mungojnë pikët edhe duke na munguar pikët, pa diskutim që nesër në lojt do futemi për të marë fitoren e dytë këtë sezon. Performanca ka qenë jashtë zakonshme, unë kam folur edhe me stafin edhe bordin drejtues edhe me presidentin edhe çdo gjë është në pritshmëri që skuadra duhet kishte, po për post kësaj, si që thash, e rëndësishme për ne është që dim të pasur një performancë në rritje që nga java e pare dhe deri tek ajo e para dy ditëve, ku kapëm kulmin edhe nuk është pak të luash mirë në Erë dhe Albania edhe besoj që kur një skuadrë kap kulmin aty duhet mbajtur edhe pastaj ritmi i asaj ndeshje edhe besimi është pa diskutim, dim kam punuar fort edhe besoj që dhe nesër do të bëjmë mjaft mirë. Futbolli bashkon 3 rezultate, kështu që ne nuk do ta mendojmë kështu, po do të futemi vetëm për një rezultat, sepse ai është rezultati vetëm që na shkon për 7. Nga ana tjetër, Memeli thekson se ekipi ka lënë pas gjithçka që ka ndodhur në javën e kaluar ndaj Partizanit, duke mos dhënë asnjë koment më shumë për gjykimin në këtë takim. Do filloj edhe unë të bëhem si 9 kolegët e tjerë të superiores, që të mos ngjelem veç tyre. Edhe po them që janë gjëra që përkasin gjykimit edhe neve duhet merremi vetëm me terren. Skënderbeu ndodhet në vendin e 9 në klasifikim me 8 pikë të grumbulluara. Atë mërkurën, Korçarët do të luajë ndaj Egnatias në shtëpi, që ndodhet vetëm 3 pikë para në renditje për të tentuar kapërcimin e kundërshtarit.